Shumë prej njerëzve, a kur flasim për rastin e Salihut alayhis salam dhe mrekullisë që i erdhi Salihut alayhis salam, shumë prej njerëzve edhe sot e dëshirojnë një mrekulli të tillë. Allahu azza wa jall ju ka zbrit mrekulli, ju ka zbrit mira shumë, sidomos këtij umeti, që është umeti i Muhammedit sallallahu alayhi wasallam. Që Allahu azza wa jall e nderoj këtë umet me një mrekulli e cila nuk vdes. Vdiq devja, a përfundon mrekullia. Dhe mrekullit e pejgamberve tjerë, Allahu azza wa jall këtë umet e nderoj jo me një mrekullit përkosh me një vjet, dy apo ma shumë. Një mrekullit e cila nuk vdes asnjëherë. Cila është mrekullia që Allahu azza wa jall jazbriti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është ajo mrekulli të cilën shumë prej muslimanve nuk e din që është mrekulli. Pse? Nga se ndoshta nuk e ka lexu Kur'anin asnjëherë. Dhe ti thu, Kur'ani është mrekullia më e madhe. Po ai s'e kur fa mrekullie. Ku është ajo mrekulli? Ai mendon që duhet edhe pej Kur'anit der ndonjë deve që do të ecë nëpër mall. Jo, jo. Ka në Kur'an mrekulli të madhe. Ama duhet me qelë pak, duhet me shfletu fletat, me i po ajetet, fjalet e mdhaja, të lata zëvëgjel. Dhe për fatë keqë sot, ka jo musliman, të cilët shohin mrekullin Kur'an, dhe ka musliman, të cilët nuk shohin kur far mrekullin Kur'an. Dhe kjo është fatë keqësi. Allahu azawajal në ndërëj me mrekullin matë madhe, shumë për njerëzve e lakmën një mrekullit jetë në disa raste, i lakmën disa gjërat të cilat nuk jam mrekulli, ose ndoshta mund ndodhin, mund këtë gjërat tjera, mashtrohen me disa foto, dikush ma shumë i duket interesant me pa emrin Allah në bostan, a në patligjan, në dëru dikun, dhe aje mahnit dhe shpërndan dhe mundod mi u tregu fakt të njerëzve se shikoje ndru shkru në Allah. Ndërsa Kur'anin ndoshta se ka shfletu asnjëherë. Dhe pastaj del kinezi, del ai tjetri, ta ban bostanin, shalqinin, ta ban katror. Dhe me dash ta ban shalqinin me kryq. Dhe çka do të themi ne atëherë? Ha, aty shkruan Allah po, çe ta ban me kryq. Po nuk matet e vërteta me as me bostan, as me patligjan. As me dru, as me re, çka shkruan atje në dikund as jo. E vërteta matet me argumente, me fakte, dhe besimtari i ka faktet e tij, po në shumë raste e dëshiren mrekullin prej gurit me dal deve, edhe pse Kur'ani është mrekullia më e madhe, e cila duhet binë dhe të shëron çdo zemër të besimtarit.